Në vendet e bashkimit e Europian ka hyrë në fuqi akti tregjeve digitale, një regulore historike që syrnon të siguroj konkurencë më të madhe në tregjet digitale, tashmë Apple, Alphabet, Meta, Amazon, Microsoft dhe ByteDance duhet të respektojnë të gjitha detyrimet e përcaktuara nga ky akt. Gjashtë kompani të caktua nga Komisioni Evropian në shtator të vitit të kaluar si subjekte që veprojnë si një pikë aksesimi midis të bizneseve dhe konsumatorëve dhe gëzojnë një pozicion për të krijuar potencialisht shtrëmbrimin e ekonomisë digjitale. Kompanitë që deri më tani kishin testuar masat për të qenë në përputhje me legjislacionin evropian do të duhet të demonstrojnë se janë të vërtet në përputhje me to, duke përshkruar masat e marra në raportet e pajtueshmërisë, që tani do të analizohen nga ekzekutivi evropian. Kompanitë duhet të paraqesin një përshkrim të verifikuar në mënyrë të pavarur të të gjitha teknikave të përdorura për të profilizuar konsumatorët, së bashku me një version jo konfidencial të raportit. Komisioni Evropian më pas do të duhet të vlerësojë nëse masat e zbatuara janë efektive, duke e bazuar përfunduar gjithashtu analizën e tij në kontributet e palëve të interesuara. Komisioni nuk do të hezitojë të ndërmarrë veprime formale detyruese, duke përdorur të gjitha mjetet që ka në dispozicion për të zbatuar plotësisht legjislacionin për tregjet digjitale. Sipas zëvendës presidentes së komisionit Margaret Verstager, legjislacioni do të ndryshojë thellësisht mënyrën se si funksionojnë tregjet online dhe do të hapë tregun digjital në dobi të të gjithë operatorëve dhe përdoruesve europian.